Edhe pse ende zyrtarisht nuk ka nisur fushata për zgjedhjet parlamentare të 8 majit, opozita e pushtetit vazhdojnë takimet me qytetarët, po për shkak të muajit të shenjtë të Ramazanit kanë vendosur që këtë ta bëjnë përmes iftareve e madje madje edhe me syfyre. Rastësi apo jo, nuk dihet, por dy kandidatët e porfolur për bartës liste në njësinë e parë zgjedhore, Izet Megjiti nga opozita Vlen e Blerim Bexheti nga pushteti BDI, mbrëm shtruan iftaren në Saraj. Sonte në sofrën e iftarit bashkë me mbi 600 aktivistë të lëvizjes demokratike në komunën e Sarajit, shkroj me gjiti, gjersa tashmo oponenti i ti politik Blerin Begjeti shkroj, iftari shtruar sonte nga shtabi komunali bashkimit demokratik për integrim në Saraj. e si kur dëmas mjaftonin iftaret, ka filluar edhe shtrimi i syfyreve në këtë prak të fushatës gjithore. Kjo u bëmbrëm nga dy kandidatët shqiptar për president, Bujar Osmani i BDI-s dhe Arben Taravari i Vlen, Osmani për mes rjetëve sociale ka njëftuar se si fyrin e ka kaluar bashk me aktivizat e degës së bëdejis në shuto orizar, gjërsa shkruan se kjo degë bëdejis vazhdo vazhdon të jetë degë shembol për aktivitetet, kreativitetet dhe parase gjithash për shërbimet ndaj qytetarëve. Falim të rritë Degës dhe kryetarit Ilas Gjeskoviza dhe kryetarit të forumi Trinor Besni Kazemi. Gana tjetër Arben Taravari që është edhe kryetari Kostivarit, syfyrin e ka kaluar bashk me zjarfikësit. Një syfyr shumitësor ma ata që janë gjithmonë në kryet e detyres dhe kujtesen për sigurin ton, agjerim të lehte të pranuar, ka shkruar Taravari në Facebook. Kujtojmë se iftaret janë dishka që janë pare dhe më herë të bëjnë nga subjektet politike dhe organizatat të tjera, të cilat shtrojnë darga për ndirë të muaj të shenj e Ramazanit, por sifyret janë shpikje e reje dy kandidatëve për president në kuadrë të kësaj fushate zgjedhore.